Të nderuar teleshikues, Esselamu Alejkum. Mirë se vini në ciklin tonë më të ri të emisioneve Familja. Në fakt të flasësh për familjen dhe për konservimin e saj, duket sikur është kthyer në një çështje tabu, sepse ne më shumë dëgjojmë për rrënimin e familjes, për sfidat që ka sot ta mbash gjallë një familje. Pikërisht pra, për ta ruajtur këtë institucion hyjnor, e cila në fenë është trajtuar gjithmonë si institucioni i parë dhe themeltar i krijimit të shoqërisë, ne sot kemi të ftuar Hoxhën e nderuar Ahmet Kalaja. Hoxhë i nderuar, mirë se erdhët. Mirë se ju gjeta. Atëherë, në tërësi pra si një hyrje e, e temës, kush janë faktorët kryesorë që kemi arritur deri këtu sa që duket një çudi që sot të kemi një familje të shëndetshme? Në radhë parë duhet të kuptojmë se të mbash familjen, të ruash familjen, të kujdesesh për familjen, do të thotë që ti je duke bërë gjënë më të mirë që mund të bëjë njeriu në tokë mbas adhurimit të Zotit. Ne kemi thënë dhe herë tjetër që, domethënë, familja në Kur'an përmendet, si me thënë, mbas le të themi besimit. Në Kur'an përmendet e treta. Pra, përmendet El Fatihaja, përmendet El Bekareja, pra beslidhja dhe rregullat, pastaj vjen familja. Për këtë arsye, mbajtja e familjes, ruajtja e familjes, jo vetëm që ka pjesën, le të themi, njerëzore të rëndësishme, po ka, le të themi, pjesën shpirtërore të rëndësishme, sepse njeriut po t'i heqësh shpirtin, ai kthehet në robot. Njeriut po t'i heqësh pjesën e shpirtit dhe të ndjesisë, ai kthehet në materialist. Ekstremist. Njeriut po t'i heqësh pjesën e shpirtit dhe të ndjesive, fillojnë pastaj dhe ndryshojnë standardet e vlerave, ato vlera për të cilat le të themi botërisht njerëzimi ka rënë dakord. Për këtë arsye, domethënë, i është mëshuar rëndësi kësaj pjese sepse ndër le të themi objektivat e fesë dhe të besimit është, domethënë, jeta, ruajtja e jetës, mbrojtja e jetës, ruajtja e pemës gjenealogjike, ruajtja e dinjitetit njerëzor. Për këtë arsye, domethënë, është kushtuar rëndësi e madhe kësaj pjese, pjesës pjesës familjes. Ndërkohë, e dyta është se ne jetojmë në një kohë që sikur gjëra të tjera kanë hyrë në rend të parë. Faktikisht ne themi që familja është në rend të parë ose mas Zotit, mas besimit vjen familja, le të themi e dyta në rend. Ndërkohë që ne sot jetojmë në një botë që don ose dëshiron për arsye apo për agjenda të caktuara familjen ta qesi në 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 fund të listës. Pra, jo në krye të listës siç e njeh feja dhe besimi. Pse? Sepse në momentin që njeriu shkëputet nga feja dhe besimi, shkëputet nga kultura dhe tradita, shkëputet nga familja, atëherë ai është shumë më kollaj për të qenë për të qenë agjent, për të qenë i komanduar, për të qenë si me thënë robot i programuar sipas agjendave të cilat faktikisht, domethënë, koha herë mbas here zbulon fytyrat e tyre e tyre të vërteta, të cilat shfaqen me parulla interesante, me afishe të bukura, po faktikisht njerëzimi kupton, bota mbarë kupton se nuk është qëllimi i tyre e mira e njerëzimit. Po sikur shkojnë drejt drejt një një bote pa krye, një bote e cila e, duhet menaxhohet nga një mendje apo nga një tru apo nga një familje e kështu me radhë, gjë që faktikisht, domethënë, nuk bota ose njerëzimi nuk do ta nuk do ta dëshironte kurrë. Për këtë arsye, për ata familja, tradita dhe kultura, feja dhe besimi do ishte një pengesë e madhe. Për këtë arsye, familja është vënë në shënjestër dhe për këtë arsye, pra ishte si përgjigje që të flasësh sot për familjen është çudi e madhe sepse trendi është i tillë. Trendi është që familja ti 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 shiko kur krijohet familja. Domethënë, trendi i krijimit të familjes nuk është më ai trendi i hershëm, që ka qenë le të themi trendi i moshës le të themi 20 vjeçare, 22, 23 vjeçare, tani trendi ka shku 30, 30 e sa ose 30 pa pak. Domethënë, është rritur stand, është rritur le të themi kufiri i i të menduarit për familjen. Për familjen. Pra qysh këtu domethënë kuptojmë mënyra se si bëhen njohjet, mënyra se si lejohet adultëria, imoraliteti, mënyra se si domethënë njeriu shkon në lidhje dhe shkon në shumë gjëra. që më përpara nuk bëheshin vetëm se mas dasmës, vetëm se mas martesës. Uh, Okej, okay, u ul pak standardi vetëm se mas fejesës. Kurse sot sot njeriu, domethënë, nuk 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 është se i bën më ndonjë përshtypje të madhe se po martohet. Pra janë shumë gjëra që kanë ndryshuar. Dikush mund thotë, ore, këto gjëra janë shumë konservatore, po më mirë konservatorizëm dhe ruajtje të familjes dhe dhe ruajtje të linjës, se sa le të themi një çelje liberale e cila domethënë humbet humbet çdo lloj standardi. Diskutohet. Në fakt, nëse do të kishte një emër tjetër, le të themi epoka jonë, ajo do të ishte epoka e le të themi shthurjes së qoftë dëshirave, qoftë konsumit, qoftë veshjeve, pra në çdo fushë duket sikur njeriu nuk i funksionojnë më frenat, ta themi kështu në gjuhën popullore. Po, sa. Dhe sa ndikon dhe pjesa e gjynaheve pra që bën njeriu tek familja, tek krijimi i familjes. Normalisht unë mendoj dhe besoj dhe dhe kështu, domethënë duhet të jetë me fjalë që besimi lidhja e fortë me Zotin, raporti i fortë me Zotin, raporti raporti i fortë me botën tjetër e çon familjen në një lidhje shumë shumë më solide, sepse Unë besoj se ka Zot e si pasojë, besoj se jemi të gabueshëm, besoj se synimi nuk është vetëm jeta e kësaj bote, besoj se ne i shërbejmë njëri tjetrit për një synim shumë më të madh që është kënaqësia e Zotit, që është bota tjetër, që është krijimi i familjes, që është sjellja e fëmijëve në jetë, që është rritja e një brezi të mirë edukuar si në besim, si në, si për jetën. Pra, Besimi është shumë i rëndësishëm për ta mbajtur familjen sa më solide dhe sa më të fortë, sepse besimi mua më predikon një gjë të tillë. Pra ma predikon familjen si diçka tepër të rëndësishme. E përmend Kurani, e përmendin fjalët e Profetit alejhi salatu selam dhe shumë gjëra janë thënë në Islam si e si të ruhet dhe të mbahet familja. Për këtë arsye tha, më i miri në mesin tuaj është ai që është më i miri me familjen e tij. Më e mira në mesin tuaj Ajo është që është më e mira me familjen e saj. Ju të gjithë jeni përgjegjës dhe të gjithë do të jepni llogari për atë që keni në përgjegjësinë tuaj. Burri është përgjegjës për familjen e tij dhe do të japi llogari për të dhe gruaja është përgjegjëse në familjen e burrit të saj dhe do të japi llogari. Pra, ne e shohim si mision, ne e shohim si detyrë, ne e shohim si amanet. Besimi Domethënë, vetëm se e ushqen një gjë të tillë. Pra edhe nëse ka diçka çarje diku, thotë Islami, mos i shih çarjet, mos i shih gabimet, hidhi i mbylli sytë për gabimin apo për të metën sepse nuk do të gjesh burrë të pagabueshëm dhe nuk do të gjesh bashkëshorte të pagabueshme. Pra gjithë këto normativa që ka sjellë Islami janë pjesë e besimit, ushqimit të besimit që çon ujë tek ruajtja e familjes, tek konsolidimi i, i roleve, tek ruajtja le të themi edhe konsolidimi i lidhjeve në familje që mos të prishet familja dhe mos të shkatërrohet një shtëpi le të themi kështu. Ajo që ju përmendët është pika le të themi tjetër që është mëkatet dhe gjynahet. Nuk ka dyshim që në momentin që dikush mëkaton, ky mëkat apo ky gabim do do të ketë një një vleftë pagese që mund të paguhet kjo tek personi vetë, mund të paguhet kjo në suksesin e tij në jetë, mund të paguhet kjo në biznesin e tij, mund të paguhet kjo në pushtetin, mund të paguhet kjo në familje. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Për këtë arsye thoshin të moçmit, Nganjëherë kur e kundërshtoj Zotin ose bëj gjynah, e shoh këtë në sjelljen e bashkëshortes time, e shoh këtë në sjelljen e kalit tim. Mm -hmm. Pra në shkak pasojë. Shkak pasojë, nuk ka dyshim, pra mund të jetë, mund të jetë një nga shkaqet që mund të çojë shkatërrimin e një familje gjynahet e personit vetë, e burrit apo gjynahet e gruas ose gjynahet e të dyve. ose gjynahet që bëhen në shtëpi dhe këta rrinë indiferent dhe e kalojnë e, e lejnë gjynahin të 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 të, të zhvillohet si normal. Atëherë nuk ka dyshim se një nga shkaqet dhe arsyet që mund, sepse Zoti do të sprovojë, si do të sprovojë Zoti? Me dhimbje. Sprova është me dhimbje. Dhe një nga dhimbjet më të mëdha që kalon njeriu në jetë është, le të themi, ndarja, divorci, shkatërrimi i familjes. Atëherë ne nuk duhet ta lejojmë një gjë të tillë. Çfarë duhet të bëjmë? Duhet të jemi sa më larg mëkateve dhe gjynaheve. Madje, siç thuhet në një hadith profetik, mëkatet dhe gjynahet ndikojnë në ftohjen e dashurisë për hatër të Zotit. Ka një hadith që thotë, Ndoshta dy njerëz duhen për hatër të Zotit. Dhe kjo ftohet, dëgjoje, dhe kjo ftohet për shkak të gjynahit që mund të bëjë njëri prej tyre. Ku është një raport, domethënë, për hatër të Zotit dhe një raport, domethënë që s'ka lidhje me shumë gjëra në krahasim me raportin, le të themi, bashkëshortor. Për këtë arsye, domethënë, duhet me qenë sa më të kujdesshëm, për këtë arsye dhe Zoti në Kur'an tha ë për cilindo mashkull dhe femër që ka besuar Allahun dhe bën vepra të mira, do t'i japim jetë të lumtur. Mm. Pra nëse duam me të vërtetë jetë të lumtur bashkëshortore, sepse jeta e lumtur është e, e gjerë dhe e shpërndarë, dhe nëse duam jetë të lumtur brenda jetës sonë në këtë botë, jetë të lumtur bashkëshortore brenda jetës sonë, domethënë në këtë botë, duhet të jemi tek ajo që tha Zoti, besimtar dhe vepërmirë. Dhe prej vepërmirëbërjes është që njeriu të largohet nga mëkatet dhe gjynahet dhe vjen me këtë, domethënë bërja e veprave të mira sa më shumë. Që do të thotë, bërja e veprave të mira sa më shumë na jep neve dashurinë e Zotit, na jep neve bekimin e Zotit, pra ë sa më shumë të falemi, sa më shumë të agjërojmë, sa më shumë të lexojmë Kur'an, sa më shumë të japim sadaka, sa më shumë themi të bëjmë vepra të mira, çfarëdo qofshin, përmendja e Zotit etj etj, kjo do të reflektojë, nuk ka dyshim, në ruajtjen dhe në mbajtjen e familjes, në neglizhimin e gabimeve, në mbylljen e një syri kur tjetri gabon, mos me i parë gjërat kështu, domethënë me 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 me, me si quhet me lupë, me lupë. Po. Domethënë sepse veprat e mira janë standard tjetër, e ngre njeriun shumë shpirtërisht, ngrihet shumë lart dhe s'ka vakt që të merret me vogëlsina. Me detajet parë. Ja, anashkalon vogëlsinat, sepse është vepra e mirë ajo që, domethënë, nuk të lën me u marrë me me budalliqe. Pikërisht. Kështu që ë besimi në Zot si si e para, largimi nga gjynahet e dyta dhe bërja sa më shumë e veprave të mira, kjo ndikon shumë në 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 ruajtjen dhe në konsolidimin, le të themi, shpirtëror të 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 të, të anëtarëve të familjes. Flasim këtu tani për burrin dhe për gruan sidomos. Në fakt në literaturën islame është një histori interesante pra që Dhe nga kjo në fakt lind dhe një pyetje. Kur kam pyetur Abu Dardan si ka mundësi që në shtëpinë tuaj, megjithëse jeni pra le të themi kallabollik, kurrë nuk kemi dëgjuar shamatë, kishin pyetur komshit. Dhe përgjigja ishte se uh, unë falem një pjesë nate, tha, pastaj para se të, të shtrihem unë, zgjoj bashkëshorten, pastaj falet bashkëshortja, pastaj zgjon vajzat, fëmijët e kështu me radhë. Pra duket sikur ai nuk i lente derë shejtanit bravo, që të penetronte në shtëpi. Bravo, dhe kjo është një pikë e katërt, le të themi. Pra sa ndikon kjo pjesë, pra mos lejimi i shejtanit dhe prezenca e melajkeve. Dhe si ta realizojmë këtë? Bravo, atëherë le të themi pika e radhës, le të themi është që ta kthejmë shtëpinë në një arenë adhurimi dhe garimi në kënaqësinë e Zotit. Në momentin që shtëpia kthehet në një arenë adhurimi, përkushtimi ndaj Zotit, veprave të mira, nuk ka dyshim se bekimi do të do të derdhet aty, do të prezantojnë melajket. Pra, për shembull, le të themi, burri kur vjen në shtëpi, qysh në momentin e parë që hyn në shtëpi bën duan. Ë, kur del nga shtëpia bën duan, gruaja kur vjen në shtëpi dhe futet bën duan, lutjen speciale të hyrjes në shtëpi, kur del nga shtëpia bën duan, kur hajnë ushqim, hajnë bashkë kur ushqehen, ushqehen me bismillah, kur mbarojnë ushqimin e bëjnë me elhamdulillah, kur futen në banjo thonë lutjen e hyrjes në banjo, kur dalin nga banjoja bëjnë lutjen e daljes nga banjo, kur shkojnë në shtrat me njëri tjetrin bëjnë lutjen le të themi e marrëdhënieve seksuale. Pra, domethënë në momentin që shtëpia është e tillë, falin namazin bashkë, falin namaz nate bashkë. Në momentin që familja është e tillë, normalisht që këtu do të ketë prezencë melajkesh. Dhe në momentin që familja kthehet, domethënë në një vend ku futet në shtëpi pa përmend Zot, ha pa përmend Zot, ngrihet nga ushqimi pa përmend Zot, bën veprimet e tjera pa përmend Zot, si burri dhe gruaja etj etj, normalisht që nuk do të prezantojnë melajket. Pra në momentin që ne shtëpia tona do t'i kthejmë në kopshte melajkesh, edhe ne që do të jemi anëtar të këtij kopshti, domethënë të abonuar në këtë kopsht, do të përfitojmë nga aromat, trëndafilat, nga lulet, nga mirësitë e këtij kopshti. Dhe në momentin që ne do ta kthejmë shtëpinë tonë në një në një në një pellg zjarri, se vetëm shejtan ka aty, s'ka asnjë melek, Normalisht që edhe ne do të jemi pjesë e tymit, pjesë e. e djegies, pjesë e, e, e dëmtimit, smogut e kështu me radhë. Kështu që ne, domethënë, kemi shumë në dorë, normalisht me lejen e Zotit dhe me vullnetin e tij, sepse Zoti e ka bërë këtë gjë shkak pasojë. Atëherë le të jetë le të themi një thirrje për të gjithë, domethënë që t'i kthejmë shtëpiat tona në kopshte xheneti, edhe ne do të jetojmë në to si xhenetli. Dhe mos i bëjmë shtëpiat tona gropa xhehenemi, sepse edhe ne do të vuajmë pasojat e no, e, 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 e të qenit aty, domethënë, do do, do të jemi pjesë e saj. Do të Për këtë arsye, domethënë, janë disa detaje që duken të vogla, po faktikisht, domethënë, nuk janë të vogla, kanë efektin e tyre, të cilat e, ndoshta nuk e japin qysh në fillim, le të themi goditjen, po e japin me kalimin e kohës në momentin që bëhen rutinë, në momentin që bëhen vazhdimisht. Është si puna e hadithit që tha shkarpat e vogla. Mm -hmm. Njerëzit në përgjithësi nuk tremben nga shkar, shkarpat e vogla. Mirëpo shkarpat, shkarpat e vogla po të jenë përherë dhe vazhdimisht bëjnë namin, bëjnë kërdinë. Qartë. Në fakt, edhe në vetvete harami duket sikur është një mosmarrje përgjegjësie, pra sikur njeriu i shmanget përgjegjësisë, i shkel ato ligjet e Zotit, le të themi, tregon neglizhencë e kështu me radhë. Ë vet mosmarrja e përgjegjësisë sa ndikon tek raporti në çift, le të themi edhe. Gjithsecili ka rolin e vet. Si tha Zoti, "Wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd." Mos dëshironi rolin e tjetrit. Pra, burri ka rolin e vet dhe përgjegjësitë e tij mbi kurriz. Gruaja ka rolin e saj dhe ka përgjegjësitë e saj. Pra, unë nuk mund të iki nga përgjegjësitë e mia duke qenë duke qenë le të themi gabimet apo duke justifikuar tek puna që nuk bën gruaja ime. Për shembull, po kështu dhe gruaja nuk mund të justifikohet për mosbërjen e detyrave të saj ose për mos çuarjen në vend të atij amaneti dhe përgjegjësie që i ka dhënë Zoti se burri nuk është aty ku duhet. Pra gjithsecili prej nesh duhet të bëjë detyrën e vet. Dhe fakti që tjetri apo tjetra nuk e bën ashtu siç duhet detyrën e vet, kjo neve nuk na nxjerr nga përgjegjësia për të qenë ne ashtu siç duhet. Mm -hmm. Pra gjithsecili ka rolin e vet, gjithsecili ka përgjegjësinë e vet, edhe nëse pala tjetër nuk është aty ku duhet. Normalisht që secili duhet t'i thrasi ndërgjegjes, duhet t'i thrasi mendjes, duhet të bëjë llogaritore, po po e bëj unë detyrën time që më ka fal Zoti? A jam unë me të vërtetë, domethënë, i përgjegjshëm për këtë përgjegjësi që më ka fal Zoti dhe po ia jap hakun apo jo? Kjo është detyrë e gjithsecilit, po kjo nuk justifikon tjetrin që të bëjë shkelje nëse tjetri nuk i përmbahet detyrave të veta dhe përgjegjësive të veta. Pra ne duhet ta shohim rolin që na ka fal Zoti si një amanet. Gjithsecili prej ne prej nesh në familje është amanetqar. Burri është amanetqar për rolin e tij, gruaja është amanetqare për rolin e saj. Pra ne këtë duhet ta shohim si një vlerësim që na e ka bërë Zoti. Siç ndodh në këtë botë, nëse ne marrim një përgjegjësi në këtë botë, bëhemi shef, bëhemi kryetar bashkie apo bëhemi pronar apo bëhemi administrator apo menaxher, ne e shohim këtë si një vlerësim që na e ka dhënë dikush. Okej. Okay. Po ti je ti, domethënë, i pari i familjes, ti je ti udhëheqësi dhe presidenti dhe kryeministri i një familje, do të thotë se përgjegjësi e madhe. Ty të është dhënë një bekim shumë i madh. Dhe gruaja ta shohë veten e saj si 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 një privilegj që i është dhënë, pra ajo ka, le të themi, Ministrinë e Edukimit, Arsimit, Shëndetësisë, edhe deri diku të ekonomisë, a kupton, të marrëdhënieve me publikun, të gjitha këto i gëzon gruaja. Normalisht që është, është ka shumë për të bërë dhe ka shumë për t'i dhënë hakun. Atëherë në momentin që ne, domethënë, i, i mbajmë përgjegjësive, atëherë unë mendoj që ë shejtani nuk ka ku të futet, e si pasojë do të ecin gjërat mbarë dhe mirë. Në fakt, ne folëm për moslejimin e shejtanit, pra që të penetrojë në shtëpi, por ka dhe nga ata që quhen shejtan njerëz, domethënë që hudhin ide, ë japin mendime dhe duket sikur ndonjëherë çifti kur përplaset më shumë përplasen idetë e tjerëve sesa me idetë e veta. Pra, sa ndikon dhe kjo pjesë tek tek Atë përpara se dalim këtu, edhe diçka tjetër që ka të bëjë me me punën e përgjegjësive, domethënë, ore, ë, domethënë, gjithsecili ka detyrime ndaj tjetrit. Pra unë si burrë kam detyrime, gruaja ka disa detyrime. Unë gëzoj disa të drejta, ajo gëzon disa të drejta. Ne duhet të jemi shumë korrekt te kjo pjesë. Është e vështirë të kërkosh korrektin tek tjetri kur ti vetë nuk je korrekt. Pra mos ta bëjmë atë pjesën e parë shkak për këtë të dytë. Janë gjërat e ndara, pra, domethënë, ne duhet të jemi korrekt, sepse duke qenë ne korrekt,. Ti ke, le të themi, gojë dhe arsye për të kërkuar korrektësi nga pala tjetër. Pra edhe këtë nuk duhet ta harrojmë, se mos na mos na dilte nga tema. Le të vazhdojmë me këtë pjesën që thatë ju. Është shumë e vërtetë kjo që shumë raste debatet janë për për shkak të tjerëve se sa janë debate reale brenda familjes. Dhe ky është dhe ky është një tregues i asaj që neve na mungon e ndejtmja bashkë, e folmja bashkë, komunikimi bashkë. Domethënë, në momentin që ne shifemi dy herë në ditë, në momentin që neve vetëm shtrati na bashkon me njëri tjetrin dhe ne s'kemi komunikim tjetër, normalisht që do të merremi me interferencat që na sjellin komshit, që na sjellin kunatat, që na sjellin kunetrit, që na sjellin vjerrat, që na sjellin fisi, e kështu me radhë, ose shoqëria nga të dyja palët. Kështu që, domethënë, ne duhet të jemi vetvetja, ne duhet të jemi duhet të jemi, si me thënë, dy persona përballë njëri tjetrit. Komunikojmë me njëri tjetrin, flasim me njëri tjetrin, debatojmë me njëri tjetrin, i mbajmë gjërat mes nesh dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pra, gjërat janë çift, çifti i trajton, çifti i diskuton se nganjëherë palët e treta kur futen në mes ose janë më shumë se ç'duhet anues nga njëra palë, ose janë më shumë le të themi emocional se ç'duhet ose janë shumë më shumë le të themi strikt se sa ç'duhet, kështu që jeta në çift më së miri është të zgjidhet çdo gjë brenda tyre dhe domethënë mos të lejojmë çdo lloj mendimi që na vjen të jetë pjesë katapultohet brenda familjes të katapultohet po, ose të jetë pjesë e debateve ose pjesë e, e orientimit. Domethënë, se jo çdo njeri domethënë ka pjekurinë e duhur, çdo jo çdo njeri ka besimin e duhur. Pra jo çdo kush mund të jetë referencë, se tha Zoti në Kur'an, dhe iu betua atyre në Zot se unë po ju këshilloj. Jo çdo kush që të betohet në Zot ose ta thotë gjë, unë po ta them me zemër të pastër, unë po ta them me qëllimin, jo çdo kush që flet në këtë gjuhë do të thotë se është i tillë. Dikush, domethënë, mund ta bëjë qëllimisht që të dëmtojë dhe dikush mund të jetë naiv. Pra aq e ka kapacitetin dhe ai flet sa aq aq gram ka. Por dikush mund të jetë dashakeq dhe sa shumë të janë këta, domethënë sidomos marrëdhënia në çift po, është është një po fenomen i përhapur. Është ajo e para, po mund të jetë dhe kjo e dyta. Dikush ndoshta nuk është dashakeq, po aq aq ka vlla. Peshorja e tij aq mban. Pra, Kështu që ne do të tregohet i kujdesshëm çifti më po, shumë se po. sa njerëzit pra, e para gjë ne gjërat duhet të zgjidhim me njëri tjetrin. E para gjë, e dyta gjë, nëse duhet dalim jashtë njëri tjetrit, duhet të gjejmë njerë, njerëzit kompetent. Njerëzit që kanë pjekurinë, që kanë diturinë, që kanë frikë Zotin. Pra që kur të na japin një mendim, të na japin një mendim me të vërtetë të duhurin për situatën dhe për dhe për dhe për problematikën tonë. Pastaj ne kemi le të themi parim islam që domethënë nuk shkohet asnjëherë tek fundi i gjës pa u konsumuar shkaqet, arsyet, ku është problemi, pa u gjykuar, pa u arbitruar, pa gjetë një, një ndërmjetësues e kështu me radhë. Atëherë bëjmë një shkëputje të shkurtër dhe rikthehemi sërish në studio. Të nderuar teleshikues, ja pra kur u kthyem sërish në studio me hoxhën tonë të nderuar. Atëherë hoxhë i nderuar, ë folëm pak për le të themi mosmarrjen e përgjegjësive, për e, sfidat që na vijnë nga jashtë, mendimet që na vijnë nga jashtë. Por ë ka dhe një fenomen të ri, pra le të themi rrjetet sociale, krahasimi dhe shumë pyetje që bëjnë njerëzit janë fjala bie kanë ankesa, filani bon këtë jetesë, pse s'ma mundëson dhe mu, ose burri thot filani shi sa bukur gatun në TikTok, pse ti s'je kaq eksperte, pra le të themi sa ndikojnë rrjetet sociale ke shëndeti i, i marrëdhënies familjare. Normalisht që ndikon kjo pjesë shumë, sepse njeriu me çfarë merret më shumë, do të ndikohet më shumë. Nëse njerëzit më herët merreshin me lexim, do të ndikoheshe jeta e tyre familjare nëpërmjet librave. Nëse njerëzit merren me telenovela, do të ndikohet jeta e tyre bashkëshortore nga telenovelat. Nëse merren me Big Brotherin, me ner jush me fjalë kur i thon muhabetit, ë do të ndikohet jeta e tyre për për Big Brother, pra varet tani le të themi tek TikToku, jeta gjithë ditën në TikTok, në Instagram, do është normale që pra ajo është ajo pjesë, në momentin pra që ne nuk bëjmë detyrat ashtu siç duhet, detyrat tona dhe angazhohemi me kjo pjesa që me të cilën ne angazhohemi, Do të do të japi efekt, për shembull, le të themi jeta bashkëshortore e një polici nuk është si jeta bashkëshortore e një doktori, jeta bashkëshortore e një mësuesi nuk është, pse se e, ka interferencën e vet. Po. Edhe kjo pjesë tani le të themi rrjetet sociale kanë interferencën e vet në mënyrën se si krijon. Për këtë arsye, do për një jetë bashkëshortore sa më të shëndetshme, sa më larg rrjeteve sociale. Sepse ti e mbush jetën me detyrat e tua, ndërsa këtu e harxhon kohën me gjëra të cilat nuk kthejnë në asnjë benefit, pra nuk ka asnjë lloj përfitimi prej tyre dhe të nxjerrin nga realiteti. Pra ti kalon në një botë tjetër iluzioni që mendohet sikur gjithë jeta e dikujt është pushime, gjithë jeta e dikujt është gatim nga ana e burrit, gjithë jeta e dikujt është që gruaja ja si i shërben e ku di unë tjetër, ndërkohë që jeta e tyre Zoti e di se si është dhe kjo ndoshta është bërë për për reklama apo për të marrë like apo se i duhet me, me bë lek nëpërmjet këtij reelsi që po shpërndahet, a kupton? Kështu që ne duhet të jemi të angazhimi me atë që ne duhet të bëjmë faktikisht. Dhe problemi i rrjeteve sociale nuk është vetëm interferim negativ në jetën bashkëshortore, por është interferim negativ negativ edhe në arsim sot, edhe në edukim, edhe në jetë, edhe në punë, kudo, domethënë, është pro problem botëror për këtë arsye. Shtetet e mençura, qeveritë e mençura kanë bërë kufizime, kanë dhënë orientime, jo çdo kush mund të flasë ç'të dojë, jo jo çdo kush mund të nxjerrë ç'të dojë. Për shembull, ka vende sot në botë që nëse njeriu nuk është ekspert i një fushe të caktuara, i, i, një i një fushe të caktuar, i ndërpritet ajo, domethënë nuk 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 lejohet që të shfaqet. Pra, ne duhet të vijmë edhe te kjo pjesa tjetër që ti duhet të jesh i kënaqur me atë që të ka dhënë Zoti. Qartë. Pa themi ne që çdo mëngjes ne i lutemi Zotit dhe themi Jam i kënaqur me Allahun si Zotin tim, jam i kënaqur me Islamin si fenë time, jam i kënaqur me Muhammedin alayhi salam si profetin tim, jam i kënaqur me Allahun si Zotin tim. Pra Zoti është ai i cili ka ndarë gjërat. Për çfarë duhet të kemi smirë? Për çfarë duhet të kemi atë ndjesinë e krahasimit? Zoti është ai i cili ka ndarë gjërat. Unë me të vërtetë ndoshta nuk kam sa ka filani ose nuk jam në një pozitë le të themi ekonomike apo në një standard jetese siç e ka filani, mirëpo unë kam ca të mira të tjera. Për shembull kam fëmijët. Ky tjetri ka le të themi biznesin, ky tjetri ka suksesin le të themi në punë, në jetë e kështu me radhë. Pra gjithsecilit Zoti i ka dhënë, domethënë i ka dhënë aq sa e din Zoti se është të mirë të tij. Se nuk do i mbaronte Zotit, po të më jepte edhe mua siç i ka dhënë këtij tjetrit. Po jo, për mua është më mirë kjo, për këtë arsye më ka dhënë kaq. Për këtë arsye Zoti më ka falë këtë gjë. Për këtë arsye pejgamberi selam na mëson që mos shih thot ata që janë sipër teje, shih ata që janë poshtë teje. Po qe puna për fe dhe për punë besimi shih ata që janë mbi ty. Po qe puna për të mirat e kësaj bote shih ata që janë poshtë teje. Kështu që, domethënë, është një problem, domethënë një problem i madh, domethënë humbja e kohës në rrjetet sociale, gjë gjë e cila domethënë ndikon ë ndikon shumë në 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 përmirësim ose në përkeqësim të të, të raporteve dhe marrëdhënieve bashkëshortore. Në fakt, sot jemi në epokën e humbjes modeleve dhe autoritetit. Pra, duket sikur ju e thatë ishte epoka e librit, por sot nuk është më institucioni i leximit, sot është institucioni i klikimit dhe i shikimit, pra, rrjeteve sociale. I, model, i modeleve që na që na që na jepen. Që na jepen. Jo i modeleve që ka jeta në të vërtetë. Që ka jeta. Po neve na jepen disa modele. Dhe Edhe thua që kjo është kjo është jetë, jetesa. Por ë le të themi si ka mundësi që njerëzit duke humbur këto modelet, pra që janë tradicionale, që janë ato që duhet të jenë, shkojnë në modelet le të themi të pamenda, pra ku disa të ri, se ju përmendët Big Brother, po ka shumë emisione të tjera po, po. pastaj. Ka, ka edhe më keq akoma, ka edhe më keq. Ka edhe më keq akoma. Të cilët është e çuditshme që pikërisht veprojnë kundra familjes. Pra i shef që martohen, ndahen mbas një viti, pra promovojnë institucionin e divorcit ose nuk martohen fare, janë janë lidhje Pra, si ka mundësi që shoqëria arriti deri këtu, që merr modele nga disa njerëz që s'kanë modele, që s'janë model, por dhe s'kanë as mend për të dhënë model. Po, unë mendoj që është është në të gjitha fushat kjo gjë. Pra vet, nuk është vetëm në, në, në fushën e, e, e familjes. Është trendi i tillë. Qartë. Domethënë, dikush bën një foto me macen. Edhe merr miliona klikime. Dikush bën foto me fëmijët dhe merr disa qindra klikime. Pra kjo tregon se ti je duke inspiruar klyshin e macës më të rëndësishëm sa klyshin e njeriut. Pra po prevalon jeta shtazore mbi jetën njerëzore. Për pra, shembull, kjo është po. si një rast le të themi, po sa e sa raste ka të tilla që njerëzit ndikohen shumë, le të themi, për gjëra të cilat s'kan asnjë lloj vlere në të vërtetë, ndërkohë që kur jepet një tematikë që është shumë e rëndësishme, që ka nevojë për për t'u dëgjuar shpesh, për t'u përsëritur shpesh, nuk jepet rëndësia e duhur. Pra është është trendi i tillë, është koha e tillë dhe ne që flasim për këto lloj tematikash, dukur sikur jemi anti-trend, dukur sikur jemi duke shku kundër rrymës. Po faktikisht kush është i mençur, kush ka pak arsye e kupton që prit se feja dhe besimi një, le të themi, ka shumë mrekulli brenda, po një nga mrekullitë më të mëdha që ka feja dhe besimi është ruajtja e familjes. Në fakt, ju ju personalisht jeni i suksesshëm në rrjetet sociale. Por pyetja që ngrihet në këtë pjesë është mos ndoshta le të themi edhe pjesa jonë e fetarëve, besimtarëve nuk kanë ditur të ngrenë modele që të konkurrojnë këto modele. Pra çfarë duhet të bëjë është pyetja një person që të krijojë modelin fetar në rrjetet sociale. Unë mendoj se ka modele të mira që të cilët, domethënë, kanë arrit, domethënë që të japin një shembull të mirë për bamirësi, ë për raporte korrekte familjare, për për le të themi mbartje të përgjegjësive publike si besimtar, të menaxhimit të suksesshëm bizneseve si besimtar, të raporteve, domethënë, si me thënë, përgjegjësive administrative si besimtar, kemi modele goxha të mira, po duhet promovohen dhe këto modele, duhet promovohen modelet e familjeve besimtare sa të konsoliduar, sa mirë shkon, domethënë jeta në një çift besimtarësh, sepse kjo do të japi, s'ka dyshim, do të jetë edhe një model tjetër. Qartë, pra, alternativë, ky, ky modeli, ky modeli na mungon, sepse besimtarët ë janë shumë, le të themi, janë shumë sekret në ato raportet familjare, nuk është se dalin shumë në media apo paraqiten shumë, sepse e kanë me turp këtë po. pjesë, e kanë me, me zor këtë pjesë. Po mund të ketë metodika indirekte që kupton, domethënë, raportin e mrekullueshëm në një jetë bashkëshortore muslimane, besimtare, që të jetë si një model tjetër që shoqëria të kuptojë se dëgjo se besimi urdhëro se si ndikon tek njeriu. Ndikon tek njeriu. Po. Ju falenderoj hoxhë nderuar. Dhe tek ruajtja e familjes, le të themi. Ju falenderoj edhe një herë pra në emër të teleshikuesve që ishit sot me ne për shtjellimet dhe për praktikën, më saktë eksperiencën tuaj personale që është një kontribut i vyer për emisionin tonë, besoj por edhe teleshikuesit, gjithashtu ju falenderoj dhe ju teleshikues nderuar për vëmendjen që na kushtuat. Deri në emisionin e ardhshëm, Esselamu Alejkum.